Duke folur për situatën epidemiologjike me koronavirus gjatë vitit 2020 në Kosovë, ministri në detyrë i shëndetësisë Arment Zemaj tha se aktualisht ka një rënje të lehtë të rasteve të reja, por numri i vdekjeve ende është i lartë. Në dy javët e fundit janë raportuar 7355 raste nga data 23/11 dhe deri në 13/12/2020. Deri më tani, po flasim këtë datë, janë regjistruar 1220 vdekje me një shkallë të letalitetit prej 2.58%. Në totalin e të prekurve me COVID-19, grup mosha me prekur është mosha 30-39 vjeç me 19.9%. Zemaj foli edhe për vaksinën anti-Covid, bërit e ditur se janë para partë të sigurohen mbi 1 milion doza të vaksinave. Fillimisht janë planifikuar 360.000 vaksina, apo 740.000 dozat e vaksines, ku do të vaksinohen rrëth 20% e populates. Gjatë vitit 2021 planifikohet të bëhet vaksinimi masiv i populates deri në 50%. Njëkësisht, është bërë dhe planifikimi vaksinimit masiv të populates në Kosovë me vaksinin kundër COVID-19, ku planifikohen 522.957 vaksina her 2 doza, që nënkupton 1.045.914 doza të vaksinës. Projekti i zinxhirit të ftoftë për ripërtitjet e zinxhirit të ftoftë në përgjithësi dhe vaksinën COVID në veçanti është në finalizim. Ministria e Financave ka deklaruar që financimi i zinxhirit të ftoftë është aprovuar dhe do të bëhet me Council of Europe Development Bank Loan apo me World Bank Emergency Loan me shumë prej 2.3 milion euro. Sa i përket buxhetit për vitin 2021 për Ministrinë e Shëndetësisë, ministri në detyrë Zemaj tha se është planifikuar që buxheti të jetë mbi 82 milion euro, në të cilin përfshihet edhe blerja e vaksinave anti-Covid.